Mirë se erdhët miq të dashur, ja ku jemi përsëri bashk, është e hënë, kështu që ka nisur edhe rrugtimi ynë. Jemi drejt për së drejti në News 24 nga e hëna në të premte, nga ora 15 deri në orën 16:20 në këtë studio e jo vetëm. Juftoj që të qëndroni me ne, do të kemi një emision të këndshëm sot. Shpresoj që së pari të jeni mirë me shëndet edhe të kaloni gjithashtu një javë të mbar. Në pjesën e parë të emisionit do të flasim pikërisht për ato momente që të gjithë kemi shumë nevojë të përjetojmë, sepse jemi duke kaluar periudha të vështira, të cilat edhe na krijojnë ankthe dhe stres gjithashtu. Kemi kaluar një verë ku ndoshta një pjesë e juaja, por edhe e jona nuk ka mundur dot të bëj pushime për arsye të ndryshme, qoftë ekonomike, qoftë edhe për shkak të mbylljes e kështu me radhë. Megjithatë, guida turistike në format të tyre kanë arritur të na udhëheqin, të na japin ide alternativa, të shijojmë ato pak ditë pushimi që ne mundemi sigurisht me kushte të tjera. Dhe mua më vjen mirë që guidat kryesisht që operojnë në Shqipëri, në një pjesë të mirë të rasteve u dhe hiqen nga femrat. Kështu që unë kam dy të ftuara në studio nga guida të ndryshme turistike, po ju prezantoj me to e më pas do të ndajmë eksperienca personale, por edhe një këndvështrim se jo edhe disa ide se çfarë ne mund të bëjmë apo mund të shfrytëzojmë hapësira kohore që i kemi pushim, meqense kemi nëntorin, dhjetorin përpara për të pushuar. Po ju prezantoj me Denisa Dumani dhe Mariana Çerekja. Mirë se erdhët në studio. Mirëseveqet. Javë të mbar, edhe e di çfarë vore unë kryesisht nga të ftuar që e kanë të shpirtin aventurës, që udhtojnë, që eksplorojnë, që dëshirojnë të bëjnë diçka ndryshe, qoftë edhe një pak ditë në fundjavë, janë gjithmonë të qeshur dhe se çka janë shumë pak të stresuar. Kjo është çështja e parë që kemi edhe ne me njerëzit, kështu që duhet të jesh gjithmonë pozitive. Gjë që të vjen edhe nga udhtimet, domethënë ajri, klima, malet, njerëz të ndryshëm. Shumë dhe nga natyra dhe në fakt po ta vësh re kur je gjithmonë kur je në male, ndoshta të njëjtat njerëz që shikon në qytet, edhe nuk i thua, i ke ndryshe aty, ja? Aty janë gjithë super të qeshur, thua përshëndetje si po, jeni, përshëndetje. Sa mirë. Kjo është vetë natyra që të bëjmë më pozitiv. Ne që këtu kuptojmë që nëse na ka kaluar sa kohë pa udhëtuar, duhet të paktën ta bëjmë një pushim. Sa, një herë në sa kohë duhet se s'bën? Duhet të udhëtosh, unë mendoj që çdo javë ne duhet të udhëtojmë. Domethënë, jemi na kufizove shumë. E shikoj. Gjithatë me udhëtimin e themi edhe një deri në dajt, po edhe patjetër. Se ndoshta me udhëtimin e mendoj pa udhëtime të gjata, pa u larguar shumë larg Tiranës, sepse edhe Tirana të ofron shumë mundësi, kështu që unë po them çdo fundjavë duke qenë se zyrat sikur të mbysin, ambienti i punës sikur të mbyt, edhe çdo kush për nesh besoj është shumë e nevojshme me që fundjavën t'ja kushtojmë vetes, të jemi sa më pranë natyrës, kështu që prandaj po them me çdo fundjavë. Në këtë periudhë që flitet kaq shumë për shëndetin edhe për rëndësinë e oksigjenit, po, personalisht ka për shtypje kush udhton, ato fotot në majë të malit i shoqëron me më në fund me oksigjen pa maska. Po. Kështu që ai të pastë pa maska. Është i shëndetshëm për pa e vërtet për mushkëritë e jo vetëm. Ju përveç se keni e nisim bashkë, sepse po. Ma isa në arritëm të flistim tash më gujtë turistike, sepse ka njësër si pasion, ndërkoj që me Marianën në shkete e kundër, ta kështu që të dyja, do doja të mëndarin të eksperiencat personale, se si ka njësër, me gjithë kjoj që ju tash më e keni punë. Atëherë, gjithçka ka filluar si pasion. Unë fillova studime për gjeografi dhe besoj më lidhi më shumë me natyrën, edhe udhëtoja shumë me miq, edhe bashkë me studentët e tjerë që me profesorë që bënim ekspeditat, edhe nga aty më mushtua më shumë dëshira për të eksploruar vende të ndryshme. Pastaj mendova që ta vazhdoj dhe ta shikoja si një profesion më shumë për të ardhmen, edhe të mos mbetej thjesht aty në disa ekspedita që do duheshin për të thelluar, le të themi, informacionet që ti merre gjatë studimeve. Nuk është se vije, e di pse të pyes, se shpesh herë kur flasim për udhëtimet, paktën vitet e fundit këshillohen shumë shpesh që prindrit marrin fëmijët me vete, sepse të udhëtosh është mësimi më i mirë që një fëmijë mund të marrë, është tjetër gjë kur ja tregon detin nëpërmjet fjalëve apo librave, tjetër gjë kur shkon dhe është borën, malet, liçenet gjithashtu. Vije nga një familje që e kishit eksperiencën e të udhëtuarit, të organizuar
mësuarit pikniqe apo u përballe vet në kohën e studimeve dhe kështu të zbulua dhe pasionin? Jo, u përballa vet, me të drejtën. Ishte pasioni imi, nuk është se e kam familjen aventuriere, eksploratore. Ata nuk mund të them që ishin plotësisht dakord që unë të vazhdoja në këtë profesion, por që mbështetën dëshirat e mia, kështu që më mbështetën për këtë edhe vazhdova që ta shikoja, domethënë si një profesion të specializuar. Po tani ke filluar ti marrësh vete, ti thuash hajde, do bëjmë një guid këtë fundjavë. Po, kam vazhduar edhe që ti marr me vete. Të binden apo mjaftohen me fotot që ti i sjell nga të kuja? U dërgoj edhe foto shumë sepse më kërkojnë edhe ato, janë në merak. Janë pak në merak. për këtë pjesë, por që tani janë mësuar edhe nuk e kanë shumë problem. E kuptova. Do të thonë nuk është se i afrojnë shumë fotot për të parë ku ti je, thjesht okay, qen ka mirë kaq. Po, kaq. Nuk është. Kështu do ndodhe edhe ty. Jo, të drejtën, prindet e mi nuk kanë më aq shumë merak. Janë mësuar. Po, janë mësuar tani, nga që po bëj pak më shumë kohë që po më merr me guida dhe tash vetëm kur marrin ndonjëherë në fundjavë janë si në guidje. Po, okay. Ka filluar të kuptohet. Guidat e para ishin nga meshkuj kryesisht që udhëheqin. Domethënë ishte krijuar mendja e tillë që një mashkull okay është më i pavarur kudo që ta zë dita apo nata çrëndsi ka. Tani ka shumë femra dhe kjo është absolutisht shumë pozitive, por edhe shumë mirë sepse është një punë që mund ta bëjnë të dyja gjinit. Nuk është të thënë që në male mund të gjitet vetëm një djalë, normalisht një vajzë mund ta bëj. Është super e thjeshtë. Po, duhet të ndar. Po, ndoshta ka të bëjë shumë forcë fizike për të përballuar ecjen ngjitje? Jo, s'ka të bëj. Nëse bën merresh me sport dhe bën atë gjë gjithë kohës, nuk është problem fare. Madje neve shpeshherë kur kemi realizuar udhëtime kryesisht i keni lënë meshkujt mbrapa? Për çfarë sa? Ke pasur shumë vajzë që na kanë ardhur në guida. Djemt nuk e kanë dhaj shumë qejf. Domthonë janë, okay, ka më shumë djemt që janë guida, por kur vjen puna për persona që e kanë pasion, janë vajzat ato që e kanë më shumë pasion dhe që kanë më shumë qefe të tilla, të jenë më pranë natyrës edhe të gjitha këto. Ndërkohë rasti yt është e kundërta e Denisës. Ti ke nisur punë dhe pastaj me punën ke filluar të zbulosh dashurinë që madom mendja është e pamundur që natyra mos të të magjep dhe mos të kthehet në një lloj pasioni. Në fillim fare nisa si punë dhe ishte kompania ku un punoj dhe aktualisht dhe punoja atëherë që më trajnovi edhe gjithë gjërat e tjera. Dhe pastaj trajnimi, domethënë çfarë duhet të dish ti? Ndërkohë që vije nga një jetë normale studenteje, nëse e quaj kështu, apo? Po. Trajnimi fillon, do thënë që tek pjesa e guidave, duke të mësuar si trajtohet me njerëzit normalisht. Po, komunikimi që është më rëndësishëm, absolutisht. Pjesa informacioneve, që bëhen trajnime të ndryshme si në zyrë, informacione që na jepen për të mësuar përpara. Gjitha gjërat, pastaj gjithmonë një guid je si guid shoqëruese. Pra kemi një mentor, okay, edhe je në fillim si guid shoqëruese që ai të tregon shtegun edhe gjithë gjërat e tjera dhe në një farë mënyre bësh nxënësi i tij. Edhe dhe pastaj del më vete, domethënë mund të marrësh një grup turistësh ta udhëheqësh e vetme. Pas dy guidave të para mund të dalësh më vete dhe udhëheq grupet më vete. Si ka qenë eksperjenca e parë jote ja më vete? Pra kur fati i turistëve varet nga ty se një shteg i ngatruar zgjet ku i çon? E vërtet është. Po që se kisha menduar. Po që guidet a ime e parë, ta një me ka kaluar shumë kohë, nuk e mbaj më mëndë si kush ka qenë. Okej, do të thotë që ka shkuar mirë, po deri sa nuk e mbaj. Qenë Sotira, për fatin tim të mirë, ka një shteg që është shumë i thjeshtë. Okej, po ndaj ta kanë besuar. Edhe vërtet është pak siklet në fillim. Është sepse duhet merresh me shumë njerëz, duhet kesh pjesën e menaxhimit, edhe gjithë gjërat e tjera. Njerëzit do të bëjnë pyetje të shumta gjatë gjithë kohës, edhe sa kohë duhet, edhe ku duhet. Edhe neve në fakt kemi edhe një shprehje tani edhe 5 minuta i themi. Edhe 5 minuta arrin. Do të thotë se duhet të jesh gjithmonë në përgjigje që jepet shumive. Edhe ata e besojnë. Po kjo i gjithë deri në majë. Majëpsen nga natyra, nga harrohet efekti kohës pastaj. Edhe kumbrin aty pastaj
vërtet duhen knaqe, sepse çdo destinacion, ose darish në një majë, në një liqe, në një ujvar, duhen është destinacion shumë i bukur edhe relaksohesh e gjitha. Arrini ju dhe njësa ta shioni, do me thënë, është punë, në fund të ditës është punë. Pa diskutim që kur puna dhe pasionin bashkojnë bashkë, ne themi që nuk punojmë as një ditë në jetë. Po, kështu është. Të them të drejtë, unë e shioj çdo gjë që shkoj. Sidomos edhe gjatë verës, që më thonë, po ti nuk e pushime, nuk bën pushime, po unë me pushime, ja. e shioj sepse arri që ta menaxhoj grupin aq mirë sa ta shioj dhe vetë, kështu që pastaj varet edhe nga grupi që ke, edhe ti bësh bashkë me ato, edhe ato ndërvepojmë bashkë, kështu që çdo gjë shkon aq mirë sa që ti e shion dhe nuk ke probleme gjatë gjithë buidës. Kush ka qenë grupi që të kalon shien më të mirë dhe... Ja. Një nga grupet. Jo, arim të kryoni edhe marrë dhe një mistore me taj që shpesh edhe ruhen apo mbaron aty edhe thjesht ndrohet grupi? Jo, ka shumë, unë akoma kam grupe këtu në WhatsApp që i kemi formuar gjatë guidës që akoma flasin bashkë me njëri tjetrin edhe unë po ashtu edhe thonë i shikojnë këto guida që ne kemi në vazhdim edhe thotë do shkojmë këtu duhet të u thëmë pra bashkë sepse duke me që jemi grupë komuniteti që bashkohen shiko, janë shumë persona që zgjedhin që të vinë vetëm në udhëtime dhe para se të vinë janë pak skeptike dhe na pyesin a ka problem që jemi vetëm kështu edhe ne u themi që nuk do jetë problem sepse guida ne mundohemi që ta mbledhim grupin bashkë dhe që mos ngelet asnjëri jashtë grupit të ndihet vetëm kështu që ato pasi vinë në një guid pastaj ndjekin të gjitha guidat tjera bashkojnë me grupin edhe bëjnë grup bashkë edhe zgjedhin edhe guida tjera që ti bën. Pastaj kjo krijohet kështu si një varësi. E kuptoj. Po ndonjë eksperiencë që ku diun me zor ke pritur ti kthesh pas edhe jo nuk më ka ndodhur. Jo nuk më ka ndodhur. Besoj ka të bëjë edhe me guidën kjo. Nëse ti arrin që ti menaxhosh mirë edhe je gjithmonë pozitive edhe mundohesh që ti zgjidhësh problemet, besoj nuk ke probleme fare me asnjë. Edhe kush janë problemet, për shembull, që mund të dalin rrugës? Probleme që mund dalin rrugës, nuk e di. Problemi më madhor janë këto ndrydhjet që mund të kenë gjatë rrugës persona kështu. Që s'është pak, ta mendosh, se pavarësisht se kutia ndihmës së shpejtë është gjithmonë në vetë. Po, që vete, por që problemet tjera nuk e di. Nuk është se kemi aq shumë... E, kuptoj, nuk është se ka ndodhur në një histori Jo. Mundohemi që në nisje, ne ti kemi mbaruar të gjitha gjyra, ti kemi vendosur në vijë, kështu që mos kemi probleme gjatë udhëtimit. Ne, kuptoj, tani është kryuar një praktik pune që punim se një të itinerarin, kaq. Eksperiencat tuaja, të të tyjave, janë me turist të huaj, vendas, Më shumë ti... Ka në dilloj ndryshimi në identifikimin që i bënit njëri grup apo një grupi tjetër, ose kur janë të miksuar shtetet të ndryshme bashkë, që kultura është ndryshme, mënyra e të bëri turizëm është po ndryshe? Po, personalisht kam pasur edhe grupe që kanë qënë totalisht vetëm shqiptar, vetëm të huaj, dhe ato që kanë qënë mikse. Në momenti që janë mikse, janë edhe pak më sfiduse, le themi, edhe pak më të lezeqme se të tjerë, sepse duhet të flasësh me shumë gjuhë, janë pasaj bëjt një komunikim shumë interesant midis njerëzve, sepse gjithse cili fillon të flasin me atë gjuhën, nuk di ndoshtë anglish, italish, spanjisht, që është gjithë me gjithë. Pasaj bëjt edhe shkallës për të pasur më shumë batuta gjatë rrugës. Gjithë mund kur kam pasur edhe të huaj edhe shqiptare, kam kaluar shumë mirë, sepse të huajt veçanërisht pritën shumë mirë nga shqiptare. Duhet gjithë mund janë pro, edhe pse nuk e din gjuhën shumë mirë, janë pro që të qenë një fjallë të dhënë të flasi më abetë të përfshihen, të bëhen pjesë e grupit. Edhe kjo është gjë shumë e mirë, do më thënë, sepse duke që i mirë presim ato të huajt kërbin. Mosha maj madhe që ka qënë pjesë e guidës, që ka arritur të sfidoj edhe malet edhe temperaturat e ftohta, edhe dëborën, edhe temperaturat e larta të verës, cila ka qënë? Personalisht kam pasur një grup që ka qënë 5 italianë,
Dhe kanë qenë mosha mbi 60 vjeç. Mbi 60 vjeç. Po, dhe kemi bërë kalimin thes Valbon, që është 6 orecje në mand. Edhe është shumë e vështirë, po që ja arritën. Do ne morëm shumë avash. Do të nga 6 orë neva na vajti 8 orë, po s'ka problem. Edhe atë ishin edhe kështu, shumë të qeshur, ecim avash, ecim avash, ne mos nxitote, po preko. Edhe ishte shumë mirë. Nuk pati incidente, nuk pati probleme. Se kisha dhe unë pak me rak. Po pra, po gjesi e madhe është ta mendosh, ose... Po, sepse janë më shumë e madhe dhe nuk i dihe do e thënë se qëfar mund dodi, pas ta ishe dhe vështirë që ta minagjosh në atë momente, kur jenë në majtë të madhit. Sa të bukura janë fotot, nëse ka në një foto që ju e keni me më rak ta komentoj, më thoni, nëse ka në një, këtë ju në karakteristikë veçanë që vëndi në cilin grupi ndodhet, apo personat, apo ju vetë nëse... E keni shijuar ndryshe nga? Ja, komentoj. Personalisht, më pëlqen shumë guida e thesit, për arsye se ka shumë vende ku mund të lahesh. Edhe një më të përdo. Ti të pëlqen deti, liçeni, uji, oke. Edhe në çdo lumë që shkoj, jam si, oke, këtu ajde grupi të lajmi, këtu ajde grupi të lajmi. E kemi pjesë të guida të lajmi. Nuk është shumë ka dy të programi, po s'ka problem. E në të shmarë të ndjekin. Po, jo, po dhe janë gjithë shumë qefë, sepse lahesh të përfundim, knaj që është atjerë. E shion, po pa tjetër, ke që farë balion. E relaxuar, ta. Por edhe malet nuk mbeten brapa, apo jo? Po, mua personalisht më përqen shumë veriu i Shqipëris, edhe ku prekin Alpet, unë jam shumë e dashurua me Alpet, edhe ku prekin Alpet, mua më përqen. Edhe duke përfshirë këtu Thethi, Thethi është një mrekulli, Lëpusha po ashtu, pa haruar edhe Valbonën, janë perla, do më thënë Shqipëri, edhe personalisht më pëlqen shumë. Qëfar keni mësuar ju nga këto eksperienca? Po mendoja që në mënyrën se si duhet të vishesh dhe qëfar duhet marrësh me vete. Se ma do mundja herë në para, po të dytë me siguri, ose jeni ngarkuar më shumë se ç'duhet, ose s'keni marrë gjërat e duhura. Që shpesh i orientoni dhe turistët për gujda, po jo, mënyrën se si duhet të... Po, para se të njësemi, u themi se qëfar duhet marrë me vete, veshjet, sidomos, sepse ndodhë që verës, këtu në Tiranë është shumë nxehtë, por që ku shkojmë në veri, për shembull, darka është e freskët, edhe duhet diçka me kragjata, po. Në këshu që u themi fillimisht, por që kemi edhe nga ato klientët që marin shumë gjëra se që duhet me vete. Njëra nuk ka në sfajnë, sepse e teksove turiste për femrën, qëfar marin tualete? Jo, thash klient. Ah, klient, okej, me do vazhdim të... Jo, e përgjisova, se ka dhe meshku që marin për shumë të shduhet, po si përshim vetë në femra. Jo, thash më, se femra të kanë që më shumë me dëshirë këtë pjesë në mbushje së qantave. Po, më falj. Jo, do të e që nuk kam faj, sepse nuk e din se ku do shkoj, nuk e din sa robe i duhen, edhe që të mani njërje ka të tendecen që të marin pak më shumë robe, në rase pëhet pis, ti kem. Po, për fundimi është që ato robe do t'i mbash në shpinë. Po, kur bën këtë kalimi Valbon Theth, kur e shojnë që marrin shumë roba me vete, dhe u themi që e din ata që do ecin ash, 6 ose 7 orë, por që është një sfide vërtet, do më thënë që të mbash të çantën e shpinës plot, nga Valbona në Theth, dhe prandaj dhe u themi që mundohuni që të merrni sa më pak gjëra me vete, që t'i shfrytëzoni për aq ditë sa jeni. Dhe është këshill me vlerë në fakt. Mosha më e madhe ma the? Jo, nuk ma the. 65 vjeç, edhe ai zotria bëri kalimin Valbon Theth, që është 7 orë, 6-7 orë, edhe menduam që nuk do ta ose do rinë të e në fund të grupit, do më thënë, do e kishim si barë, por që a i ndeti në fillim të grupit, edhe, do më thënë, e ci shumë mirë, edhe pasim baroj kjo, vjen në pas 2-3 ditësht, e këzyra, edhe thot, bëra këtë kalimit, tani duat bëjë i e zerëcën. U shplot për aq ditë. A, gati! Por që, sepse shqiptarët nuk është se janë persona që ecin, sidomos të vjetri, nuk është se e kanë mosha me madhe, nuk është se e kanë shumë si kultur që të ecin, por që prandaj e them e cilësova këtë zotrin që ishte 65 vjeç edhe kishte këtë dëshirën për... Shqiptarë gjithmonë, se ne turistë të huaj shojë mosha shumë të mëdha me çanta në shpinë që...
Po, edhe ata nuk e kanë problem, por shqiptarët po, domethënë, nuk është ndaj e përmenda që në fillim është çështje kulture, se ne gjatë sezonit verës kryesisht shohim realisht mosha mbi 60 vjeç me çantat në shtëpi që udhëtojnë makina të rastit, vizitojnë qytete të ndryshme dhe është vërtet për tu adhuruar në fakt kur ishte sa sportiv janë edhe sa shijojnë jetën në çdo mosh. Shumë fit, shumë fit. Pa komplet. Dhe jap sepra. Po, pikërisht. Mosha më e vogël, pra janë këto pikërisht këto. Maja Mali, udhëtime, eksperienca që mund të shijojnë edhe me fëmijë dhe nëse po flasim për fëmijë të cilës mosh. Ka destinacione të ndryshme. Ka destinacione që janë nivele të thjeshta, të cilat mund të bëhen shumë mirë me fëmijët. Neve rreth Tiranës për shembull kemi Shëngjergjin, Plumbasin, Ujvarën e Kakunjës, që mund të bëhen me fëmijë shumë kollaj, domethënë. Edhe ndonjëherë edhe fëmijët janë ato që ecin përpara, nga që janë edhe më të lehtë në peshë. Po, janë entuziastë. Marrin. Po, shojnë njëri tjetrin thotë ja u ndo. Po gjithashtu të bëhen edhe një grup fëmijësh, domethënë të kënaqim fare se u dhëheqin grupin ato pastaj. Kurse ka destinacione pastaj që janë pak më të vështira, siç janë majat, nuk e di, më të larta, tipi Maja e Tomorrit apo Gjallinës. Edhe rrezikshmëria janë shpak më po, edhe që në ecje janë më shumë kilometra se sa këto që janë më të lehta. Por pastaj Thethi, Valbona dhe këto të tjera mund të bëhen shumë lehtë me fëmijë. Ka një moshë limit, domethënë. Diku te 9 vjeç e lart, 7 vjeç nëse është shumë sportiv. Por më të vegjël pastaj e kam pak më të vështirë, po gjithsesi është shumë e thjeshtë për t'i bërë. Neve kemi pasur edhe që na kanë bërë kalimin, ka qenë 7 vjeç, madje kemi një certifikatë. Ja, në fund fare certifikata. I motivojmë edhe ata kënaqen. Po, sepse është arritje, do të thënë 7 vjeç të bësh kalimin Valbon Theth dhe të ecësh ato kilometra është vërtet për t'u admiruar. Sa mirë që duhet rriten me këtë frymë, sepse do duan më shumë vendin edhe natyrën. Do ta respektojnë, do ta mbrojnë, pra ajo janë shumë flitet kaq shumë. Shumë mirë, domethënë edhe një bravo për ato prindëri që i integrojnë fëmijët e tyre që të jenë sa më pranë natyrës, sepse ne tek këto guidat më shumë afër Tiranës, e nxjerrim që merrni dhe fëmijët me vete, edhe janë prindërit, domethënë që i marrin dhe fëmijët me vete dhe i bashkohen grupit, edhe kalojnë shumë mirë me njëri tjetrin sepse vinë edhe fëmijë të tjerë, edhe bëjnë bashkë, luajnë lojra, edhe del diçka shumë e bukur, edhe ato kënaqen, edhe pastaj u hip ajo dëshira që të ndjekin edhe gjithë të tjera. Edhe kështu vazhdon edhe rriten me kufrim. Covidi ju ka penalizuar ndopak? Ashtu si çdo fushë tjetër, normalisht që turizmi le të themi që e ka penalizuar më shumëti, për arsye se ky pritet që të ishte sezoni më i suksesshëm, sepse pritet që të vinin më shumë të huaj, për shkak se marketingu që ishte bërë 2 vite më parë shumë ishte shumë i madh. Edhe pastaj me Covidin normalisht që të huajt nuk na erdhën, po të paktën kishim shqiptarët, ata që nuk mundet do të thonin jashtë, ata vendosin që të thonin në Shqipëri. Edhe ngjelën goxhat kënaqur sa që në fund të Covidave na thonin që nuk e dinim që Shqipëria kishte vende kaq shumë bukur. Shërbeu ky vit në fakt, po që shqiptarët kuptonin shqip ashtu siç po. Të kuptonin që edhe në Shqipëri kalohen pushimet, po ashtu ne kishim edhe tregun nga Kosova që na ndihmoi shumë sepse të gjithë i bën pushimet këtu në Shqipëri. Ishte një situatë e vështirë duke e krahasuar me vitet e tjera, por që dëshira edhe e njerëzve, do të thënë nga pandemia direkt e kishin këtë dëshirën që të rikthehen në normalitetin patjetër. Në pyetja ime e fundit është pikërisht për ikon koha. Sa shumë menduar të flisim, po jemi pikërisht në pyetja e fundit. Jemi në fund të tetorit. Kemi nëntorin edhe 10-orin përpara. Në fakt jemi në një stin shumë bukur. Personalisht e dua shumë. Jemi në atë peizazhin fantastik të vjeshtës dhe madhëmendja ende në temperatura për të përballuar nga njerëzit që kanë ftohtë dhe nuk është se duan të udhtojnë në dimër. Çfarë mund të shfrytëzojmë tani në këtë periudhë? Atëherë vjeshta është edhe për mua më pëlqen shumë, është një periudhë shumë e mirë dhe shumë e favorshme në fakt për të bërë guida, sidomos edhe këto guidat një ditore për të ngjitur majat e ndryshme. Shqipëria, domethënë
jemi në një shpërthim ngjyrash, vjeshte, të arta, kështu që do thoja Valbona, që mund të vizitohet në çdo stin. Kemi pastaj edhe këto majat e tjera, parku Shebenik Jablanic, është një park shumë i bukur dhe ka maja shumë të bukura, kështu që edhe ai mund të jetë një nga destinacionet in në këtë kohë. Kemi pastaj Gjallicën, po ashtu po përmend këto majat më që mund të bëhen, Gjeravicën, kemi Gjeravicën në Kosovë, pa e lënë dhe Kosovën. Kështu që këto do thoja, po ashtu edhe destinacionet afër Tiranës që janë gjithmonë edhe të frekuentuara, me që kam parë të paktën nga rrjetet sociale goxha shumë. Pastaj na kemi dimrin përpara, kështu që përgatitemi. Kemi shumë destinacione në fakt në Shqipëri që mund të bëjmë gjatë dimrit, edhe kryesisht janë ato me të bordh që mund të bësh ski, për gjithë ato që nuk e din ta mësojmë pse jo. Në Shqipëri neve kemi Dardhën, që është pista e skive në Shqipëri, dhe pasaj kemi në Kosovë, që është Brezovica, që është shumë e mirë, kryesisht për ato që janë pak më profesionistë. Kemi Bogën. I kemi, por duhet thënë që kemi pak për kapacitetin, shumë, do me thënë, kam përshtypjen duhet fillon rezervime disa javë për para, që ta rrishtë të kapësh një fundjavë. Nuk e dim si do jetë këtë vit, por që realisht ka, duke marrë parasysh që numri i popullsisë që udhëton edhe shijon fundjavat e dimrit, se nuk e kemi patur kulturën e pushimeve dimrore. Vitet e fundit ka filluar të... Realisht ka pak destinacione Shqipëria për dimër, për pista skisht paktën. Po, janë dy që janë në Kosovë, tre, sepse është edhe një tjetër e vogël, pasaj kemi në Malë të Zi dhe Maqedoni, duhet që jam... Jashtë Shqipërisë. Po të frekuentuara kanë qenë, se nuk është se janë larë, kështu që mund të kapen. Po, gjithsesi është një opsion shumë i mirë për të kaluar një fundjavë. Çfarë do themi për ta mbyllur, apo tha mjaftushëm? Ne këtë javë, unë të paktën do jemi në Kakunj, këtu afër Tiranës, kështu që kush doj që të më bashkohet. Pavarësisht moshës. Më gjeni në Kakunj, kështu që më po bëjë tiri publikë. Do në ato është në të honon ka patur më shumë. Po, do të falenderoj të, Anila. Ti falenderoj shumë, po, të më duke si këtë lash. Unë do të jemi në Gjallicë, në Kukës, kështu që do gjisi majën në Gjallicës, e vështirë, por shumë i bukur. Për aventurierët ndjekin Marianën. Faleminderit shumë, më vjen shumë që nisa ditën e partë të javës me ju, ju falenderoj shumë për gjithë energjin pozitive, edhe suksese në punën tuaj të bukur, shpresoj që sa më shumë njerëz të apasionuar si ju ti bashkan gjitën udhëtimeve dhe të marrin këto energjin pozitive që na jep natyra. Faleminderit. Faleminderit. Ne do të shkojmë në publicitet, do kthehemi sërish, kemi ende pjesë të transmetimit për t'ju përcjell, kështu që mos u largoni nga News 24.